Në këtë moment ne do të ndalemi në zhvillimet e politikës dhe do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin e politikës Isam Zyra, i cili në fakt ndjek ditën e sotme në komisionin për reformën pjesë e dialogut mes mazhrancës dhe opozitës, i cili në fakt ditën e sotme është njoftuar se do të mbahej në orën 10, por me sa duket do të jetë me dyert të mbyllur apo jo is të përshëndes fillimisht. Politi, në fakt, grupi dialogut i formuar në sajtë komisionit të ligjeve, ka nisur tani më mbledhjen e parë, duhet themi të konstituimit të tini, mbledhje cila do të mbahet me dyer të mbyllura pikërisht këtu në kryesinë e kuvendit në sallën e komisionit të ligjeve. Antarët e Partisë Socialiste Damian Gjiknuri, Klotilda Bushka, Toni Gogu, ndërkohë që nga opozita janë Oert Bylykbash, Erisa Gjigjo dhe Dhurata Qupi. Kjo e fundit zëvendëson një prej antarëve që i është lënë më herët Partisë Demokratike të Zotit Basha, por që e ka refuzuar atë. Kjo është mbledhja e parë e këtij grupimi, i cili do të merret kryesisht me reformat dhe ligjet që kërkojnë 84 vota në kuvend, pra vota të cilat mazhoranca socialiste nuk i ka brenda parlamentit dhe do të jetë një konsensus mes opozitës dhe mazhorancës. Tema e parë që do të diskutohet, pra sipas burimeve tona, ka të bëjë pikërisht me amnistin penale, tani më një amnisti e cila prej muaj është shkthyer në një debat politik mes palëve, ndërkohë që nga burimet tona bëhet midis se tani më palët kanë rënë dakord për ta kaluar amnistin penale pikërisht në seancën e parë që do të mbahet javën e ardhshme. Partia Socialiste është tërhequr nga Leni që kërkon lirimin e të burgosurve dhe të dënuarve nga GKKO, ndërkohë që në amnistin penale tani më janë futur e disa prej neneve, pra është zgjeruar lista e atyre që do të përfitojmë nga amnistia penale, konkretisht e protestuesve të cilët i ka kërkuar vazhdimisht Partia Demokratike. Janë shtuar disa nene që do të përfitojnë nga kjo amnisti, përkatësisht ajo vepra penale shkatrimit të pronës është shtuar në amnisti, çka do të bëjë për të përfituar edhe protestuesit e 8 janarit, pa grupimi i Rritje me Dimit, i cili me 8 janar zhvilloi një protestë të dhunshme, duhet thënë, para sedis të Partisë Demokratike, ku hyrën brënda dhe shkatrua një pjesë të mirë të sedis, pra me 8 janar të vitit 2022, atëherë kur përplasja mes dy kampeve të Partisë Demokratike kishte arritur kulmin. Gjithashtu, palët duke sikur kanë rënë dakord tani më dhe do të formalizohet ditën e sotme, edhe për një nen që ka të bëjë me veprën penale të goditjes së punonjësve të policisë, por duket sikur tani më palët janë dakord për amnistinë dhe ajo do të kalojë në javën e ardhshme. Gjithashtu grupi në ditët në vijim Lili do të duhet për të diskutuar një prej reformave më kritike dhe më të rëndësishme të Shqipërisë e për këtë vit duhet teksuar, ajo siç është ajo e reformës zgjedhore, pasi tani më komisioni i posaçëm për reformën zgjedhore mund të konsiderohet përfundimisht i mbaruar, pasi për dy vite e gjysë palët nuk kanë arritur të dalin në një konkluzion dhe në një produkt të përbashkët se si do të shkojë vendi në zgjedhjet e përgjithshme parlamentare të vitit 2025. A ka patur negociata për nisjen e punës për reformën? Nga burimet që ne kemi si brenda kampit opozitar, duket sikur edhe në këto momente ende nuk ka pasur negociata mes palëve për nisjen e reformës zgjedhore dhe diskutimin e saj pikërisht në këtë grup të dialogut. Pasi duhet theksuar se janë disa çështje më urgjente që presin për të zgjidhur, siç është ajo e amnistisë penale dhe palët kanë shpenzuar pothuajse të gjithë energjinë e të paktën për ditën e sotme dhe në ditët në vijim vetëm për amnistinë penale, pra që të bien dakord për një produkt të përbashkët dhe të mund të përfitojnë sa më shpejt të mundur të gjithë të burgosurit që janë për ato që janë për gjyqje tani më, pasi edhe deklaratat e her pas hershme të Ministrisë të Drejtësisë kanë folur për mbi popullim të burgjeve dhe duke sikur kjo është një tem emergjente aktualisht që po flasim, ndërkohë që në javët në vim pritet për të nisur diskutimet në thelb dhe në themel për reformën zgjedhore në mënyrë që palët të dalin me një produkt të përbashkët, dhe duke sikur edhe ajo do të jetë kontestuar të paktën nga Partia Demokratike e Lulzim Bashës, e cila nuk ka sjellë përfaqësues në këtë grup të dialogut, pavarësisht se ka zmend Bardhi në cilësinë e kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, i ka lënë një vend por që e ka refuzuar. Duket sikur e kanë marrë më qetë çështjen e reformës zgjedhore palët politike ishte teksa kur opozita ishte në aksion. Kujtojmë që të gjithë në për studio televizive thoshin që nuk ka kohë për
reformën zgjedhore. Dhe në këtë moment e shohim që i kanë lënë për parësi amnistisë, apo jo? Në fakt, i gjithë debati ka qenë, gjatë kohës që opozita ka zhvilluar aksionin e saj parlamentar, ka qenë debati për reformatimin e Komisionit të Reformës Zgjedhore dhe gjetjen e një rrugë për të futur Partia Demokratike, pra grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Gjithsesi, pale duket sikur mendojnë që ka kohë për reformën elektorale, pasi janë zhvilluar edhe diskutime të ndara, dhe pak a shumë dihet çasja e palëve, por sigurisht që amnistia penale është ndoshta më emergjente se sa reforma zgjedhore. Jemi 12 muaj ose pak më shumë, rreth 13 muaj larg zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare dhe duket sikur palët do të kenë kohë për ta riformuluar edhe një herë kodin elektoral ose minimalisht të futen brenda atij disa prej rekomandimeve të OSBE Udirit, por edhe vendimet e gjykatës e kushtetuese. Gjithsesi amnistia penale duket sikur është prioritet në këto momente, edhe për shkak se është propozuar që në fund të vitit të kaluar dhe ende nuk është gjetur një gjuhë përbashkët mes opozitës dhe majorancës për këtë ligj i cili sipas kushtetutës kërkon 84 vota. Ndërkohë, po ashtu edhe në mos gaboj, kodi penal është në një tjetër ligj i rëndësishëm, a pritet që të kaloj përmes këtij komisioni? Po, pikërisht, janë disa ligje që të cilë kërkojnë 84 votat që pritet të kalojnë për mes këti komisioni dhe një ndërto pritet të jetë edhe Kodi Penali Republikës së Shqipërisë. Ka nisur e prej muaj është tanimë një hartim edhe një rikonceptimi Kodit Penal të Republikës së Shqipërisë. Pasi kjo është edhe një kërkes e Bashkimit Evropian Liri për shkak se duhet për afruar legislacioni. Dhe pikërisht Kodi Penal pritet për të diskutuar në javët në vim, pasi ashtu si që të kësuam edhe më lartë ka disa prioritete dhe aktu aktualisht prioritet është amnistia penale, pastaj mund të vijë reforma elektorale pra zgjedhore dhe më pas do të jetë edhe kodi penal i cili do të diskutohet nga 6 anëtarë të këtij grupi të dialogut, 3 nga Partia Socialiste dhe 3 nga opozita dhe ndërkohë që nuk dihet ende se kur do të ketë një produkt final në fakt të kodit penal i cili duhet ashtu siç e theksuam, duhet parafruar legjislacioni me Bashkimin Evropian. E kuptoj. Ndërkohë një pyetje ndoshta jashtë këtij nën komisioni që është mbledhur ditën e sotme. Grupi i rithemelimit kërkon ndoshta në qeveri teknike, çfarë bëhet me grupimin që mbështet të zotin Bardhje, a e mbështet këtë ide të grupimit të rithemelimit? Dhe në këto momente duhet theksuar që të pak të nga Zmen Bardi në cilësin e kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, por e të nën kryetarit të partisë që ka artikuluar qartë kërkesën për qeveri teknike. Qeveri teknike ka kërkuar në vazhdimësi Flamur Noka si sekretari përgjithshëm, por edhe Zoti Berisha në fjalimet e ti nga balkoni i shtëpisë. Por duke si kur dhe në këto momente që ne po flasim, gjasat janë shumë të pakta për të pasur një rënje të qeverisë dhe krimit të një qeverie teknike. E kuptoj. Miris, unë të falenderoj dhe të uroj punë të mbarë.